Kush është përgjegjës për menaxhimin e pronës publike? A përdorin këto institucione për punësime elektorale dhe favore? I shtrirë në një sipërfaqe prej rreth 40 hektarësh, në vitin 1966, kompleksi industrial në Laç nisi për herë të parë prodhimin e superfosfatit. Qyteza modeste u mbush me të rinj të sapo diplomuar dhe punëtor nga 17 rrethet e vendit, duke u shndruar në një nga qytetet më gumëzhitës të kohës. Mark Leshi ka punuar rreth 40 vite si inxhinier në këtë kompleks. Ai ishte i pari që uli levën e prodhimit të këtij giganti industrial të Shqipërisë së para viteve 90. Është prodhuar superfosfat i parë në datën 26 nëntor 1966. Atëherë kishte rreth 500 metra. Kapaciteti i prodhimit ka qenë 110.000 tonë superfosfat projekti. Arriti me prodhu deri 190.000 tonë superfosfat në vit. Unë Laçin e Majmen, një fshat, ka qenë vetëm një shkollë dhe nuk ka qenë fare qytet. Përpara se të fillonte ndërtimi i kësaj uzine, në fillim ka filluar ndërtimi i qytetit. Pastaj, kur ka fillu uzina e superfosfatit, ka pas punëtor që kanë ardhur nga të katër anët e Shqipërisë dhe mund të themi që këtë kulturë që na erdhi ishte fat për neve, se morën kulturë nga të gjitha krahinat. Me objekt kryesor, prodhimin e plerave fosfatike, ky kompleks nisi të përpunonte edhe lëndën e parë, me të cilën furnizonte dhe fabrikën e bakrit, e madje edhe nën produkte për prodhimin e floririt. Në uzinën e bakrit, prodhohesh bakri elektrolitik, shfrytëzoheshe solucioni i acidit sulfurik që dilte nga bakri, si mbetje, kalonte për prodhimin e sulfatit bakrit dhe sulfatit nikelit. Në gjatë elektrolizës prodhoheshe lënda e parë për prodhimin e floririt. Prodhohej floriri në Rubik, u bë dyfishimi i repartit floririt në Rubik, dhe që ato në të kohë ishin në sekrete këto shifra, megjithatë, nuk mund ta them shifrën e eksakte, po në mënyrë të konsiderueshme pyet. Unë kam parë atë. Pas viteve 90, superfosfati i Laçit u braktis dhe u shkatrua. Justifikimi më i zakonshëm është ai i teknologjisë së vjetruar. Unë njehim shumë i dëshpëruar. Kam dëgjuar disa koncepte që fabrika e superfosfatit është me teknologji është shkatruar sepse ka qenë me teknologji të parapametur. Uzina e bakrit prapë është shkatruar se ka ngel ishte me teknologji të parapametur. Fatmirësisht, kam pa 5 uzina në Francë, nga ato vetëm një ishte më e re se kjo. Kompleksi numër 1 u ruaj deri në vitin 2003 dhe marrë komendimin e një biznesmeni francez, nisi të kërkojë rrugë të reja për ta mbajtur në punë. Ata testuan prodhimin e plerave të kombinuara, që do ta kthente superfosfatin në një kompani lider, që do të furnizonte të gjithë rajonin me plera kimike për bujqësinë. E kemi bërë studimin dhe kemi arritur, kemi bërë provat në laborator dhe kemi vënë në jetë të reparti i granulimit dhe kemi arritur ta prodhojmë. E kemi vënë jetë 3 herë në punë këtë fabrik edhe në demokraci. Edhe kemi ruajtur deri në fund të vitit 2002. Mirë po, qeveria shqiptare nuk u shfaq e gatshme të ndihmonte biznesmenin francez, i cili u troq nga projekti. Për përfitime personale, korrupsion, për të vjedhur. Unë në atë që isha drejtor mora edhe policinë për të ruajtur, edhe policë komprometoheshin. Sot, giganti industrial është katandisur në një skelet që jo vetëm elmon zonën, por vijon të marrë lek nga buxheti i shtetit. Po të ishin ruajtur këto uzina dhe fabrika
bashkë me atë refugjatët që kanë sjellë këtu, unë mendoj që sot do ishim Zvicër e dytë. Ndryshe nga Marku, që i ka dhënë jetën superfosfatit, për Elsën, një re nga qyteti Laçit, ai është një problem që duhet zgjidhur. Sot të përballem me rënimin e asaj periudhe, nuk duhet ta shohim vetëm në rrafshin panoramik me atë çka syrin arrok që i ngjan një gërmadhe, i ngjan një periudhë ndoshta pas lufte, por edhe në rrafshin mjedisor. Krejt ndryshe nga e shkuara e art, ky kombinat tashmë është ndruar në një grumbull rrënojash që ka marrë edhe jetë njerëzish. Jemi një komunitet i varfër, çka kushtet e vështira ekonomike kanë detyruar edhe individ për të ardhur dhe për të tërhequr materiale që kanë mbetur, që kanë rrezikuar jetën, kanë humbur jetën fatkeqësisht edhe pse ka patur viktima, nuk është marrë ende asnjë masë. Ish superfosfati në Laç është pallur në likuidim që nga viti 2010, por në listën e pagave të vitit 2021 figurojnë 6 persona të punësuar. 4 prej tyre janë roje, por është e paqartë se çfarë do të ruajnë. Anton Prodani, likuidatori i kësaj kompanie, thotë se zyrat që ndodheshin në brendësi të këtyre godinave janë shembur gjatë tërmetit të nëntorit 2019. Ai sqaron se një vit më parë i ka dërguar një shkresë Ministrisë së Ekonomisë për ta mbyllur përfundimisht këtë subjekt, dhe ai është në pritje të një vendimi. Vonesa në përgjigje lidhet me faktin se kujt do t'i kalojë për administrim kjo pronë. Suzana Guxholli, eksperte ekonomisë, e konsideron të pajustifikueshëm faktin që këto kompani janë ende gjallë dhe i kushtojnë para buxhetit të shtetit. Kjo është totalisht jashtë logjikës ekonomike, sepse sipas ligjit të falimentimit është drejtoria e taksave, e cila kur konstaton që një kompani publike për 2 vjet rresht del me humbje dhe nuk ka aktivitet tregtar, 2 deri në 3 vjetësh më duket, menjëherë kërkon në gjykat të filloj procedura e falimentimit. Dhe sa më parë të bëhet, aq më mirë është, sepse shpëtohen ato asete, ato kapitale të cilat janë keq përdoruar dhe kanë çuar në humbje. Të lënë në arrest, por me kosto të lartë, ekspertët sugjerojnë se kompanitë shtetërore përdoren si skem për të orientuar fonde publike, gjeneruar vende pune dhe nëpërmjet tyre edhe vota. Fakti që në vendin tonë mbahen me dekada ndërmarrje në likuidim, duhet parë gjithur ngushtë kryesisht me interesa politike dhe me interesat punësimit të militantëve. Kur them me interesa politike janë vende pune, detyrimisht që bëhen të çmueshme çdo vend pune, por lidhet dhe me përdorimin e aseteve. Këto ndërmarrje kanë dhënë, po të shohësh raportet e kontrollit të lartë shtetit, kanë dhënë me qira sipërfaqe të rëndësishme. Vjelin detyrime mbi baza private dhe nuk kryhen përmes bankës. O për harresa ose pse punësohen vende pune. Nuk është sekret që në Shqipëri, domethënë administrata publike ndër vite ka një tendencë rritëse. Ku administrata publike përdoret ndonjëherë qoftë për të kënaqur elektoratin, qoftë për të transformuar këta të punësuar në vota në të ardhmen. Njëjtësisht superfosfati, një sër ndërmarrjesh me pronësi shtetërore, janë shndruar në qoshe të ngrohta për mira të punësuar. Të zhytur në borxhe, kredi apo detyrime të papaguara, ato përfitojnë çdo vit miliona lek në formën e subvencioneve, duke u kthyer në një barë fiskale për buxhetin e shtetit. Jo vetëm paga të mira pa shkuar asnjëherë në punë. Shpeshherë, ato kompani zotrojnë edhe pasuri apo asete që është e paqartë se çfarë ndodh me to. Nga të gjitha anët, këto kompani çfarë bëjnë, shpërdorojnë dhe rrjedhin paren publike në xhepa klienteliste. Në total, janë rreth 850 subjekte që i përkasin qeverisë qendrore, në të cilat 93 klasifikohen si ekstra buxhetore. Nga këto, një pjesë janë kompani tregtare me pronësi publike, ndërsa një pjesë tjetër janë agjenci të pavarura me vetfinancim. Përveç disa kompanive të jetë rëndësishme si Kesh, OSHE, OST, që zotrohen nga Ministria e Infrastrukturës, apo Identitek, dhe Ilirian Guard, që zotrohen nga Ministria e Brendshme,
Ministria e Ekonomisë është pronarje e pjesës më të madhe të këtyre kompanive, të cilat njihen ndryshe si SHA. Ajo zotron një total prej 50 kompanish tregtare me pronësi shtetërore, nga të cilat 24 janë në bashkëpronësi. Një pjesë e konsiderueshme e këtyre kompanive, jo vetëm nuk janë rentabël, por janë kthyer në gropa të zeza për buxhetin e shtetit. Të gjithë këto objekte të cilat nuk janë përshtatur nevojave të sektorit privat, në fakt kanë mbetur si thjesht si objekte të braktisura, vlera e të cilave tashmë më shumë konsiderohet toka në të cilën ato qëndrojnë, sesa kapanoni fizik. Më problematiket janë ato kompani që janë trashëguar nga sistemi monist. Pavarësisht politikave të ndërmarra her pas here, këto ndërmarrje që tashmë janë amortizuar thuajse plotësisht, nuk kanë mundur të tërheqin vëmendjen e investitorëve. Historikisht shoqëria aksionere që kanë palë shtetin ose të paktën disa që quhen masivisht SHA, ka një problem në princip. Në çdo vend të botës këto janë burime abuzimi, jo vetëm në Shqipëri. Ne njeh shkenca këtë dhe parimet e mikroekonomisë thonë që këto janë burime abuzimi dhe korrupsion. Me nën tokë të pasur me minerale, një sër kompani shtetërore që janë krijuar për menaxhimin dhe administrimin e tyre, janë harruar që ekzistojnë. Disa prej tyre, në likuidim prej dekadash, vazhdojnë të ngarkojnë arkën e shtetit me interesa kredisht të papaguara, antar bordesh, paga apo dhjetra detyrime të tjera. Al Bakri, një kompani që ka si objekt pune shfrytëzimin e vendburimeve të mineraleve të Bakrit, është shpallur në likuidim që në vitin 2004. Por edhe 2 dekada më pas, kjo kompani vijon të gjeneroj vende pune. Në vitin 2021, ajo kishte në listë pagesë 19 punonjës dhe po ashtu një administrator dhe 4 antar bordi. Nga viti 2019, Al Bakri, ndonse nuk kryen asnjë aktivitet që prej vitit 2004, ka përfituar rreth 80 milion nga thesari i shtetit. Pra mesatarisht, kjo ndërmarrje që nuk prodhon asgjë, por deklaron se ka një total detyrimesh prej 816 milion lekësh, shpenzon rreth 20 milion lekë të reja në vit për paga. Unë nuk habitem fare që të jenë të tilla kompanitë të funksionojnë për arsye që kanë ngelur nga inercia, nga mos u habisni që kanë ngelur nga mos funksionimi i shtetit, nga mos mungesa e vëmendjes e tjera. Pra, ai është në një kasolle atje të vetëm, pra po e quaj Hokurudhun si kasolle dhe për sa kohë nuk e ka ngacmuar një mrekullisht. Sepse kur duhet aktivizohet që punson 1000 veta i fut kot. Alpkromi është një tjetër kompani e fjetur që prej vitit 2004. Në bilancet e dorëzuara në qendrën kombëtare të biznesit, ajo deklaron se nuk kryen asnjë aktivitet, ama punson 19 persona. Siç edhe shihet nga ky dokument, edhe kjo kompani mbahet ende në këmbë nga subvencionet e Ministrisë së Ekonomisë, që është edhe pronarje ligjore. Për vitin 2020, Alpkromi ka përfituar 11.5 milion lekë subvencione, që kanë shkuar për paga. Në 4 vite, kjo kompani ka përfituar 61 milion lekë mbështetje nga buxheti i shtetit. Këto kompani duhet të mbyllen menjëherë, unë çuditem që vazhdon dhe thellon shteti problemet fiskale të tija, ndërkohë kur ka shtytje dhe kritika nga të gjitha organizmat ndërkombëtare, këto kompani duhet të likuidohen, sepse këto janë gropa dhe janë rreziqe të mëdha fiskale që në fakt dëmtojnë vetë qeverinë. Albminiera është një tjetër kompani e harruar që glabron çdo vit miliona. E shpallur në likuidim në vitin 2015, mesatarisht ajo shpenzon rreth 30 milion lekë në vit për paga dhe sigurime shëndetësore shoqërore. Ndonse ka një kapital të nënshkruar prej 470 milion lekë, që përgjithsisht janë asete apo prona të amortizuara ndër vite. Kjo kompani deklaron se në vitin 2020 kishte një total detyrimesh prej 590 milion lekë. Pavarësisht këtyre borxheve, Albiniera ka përfituar 121 milion lekë transakcione nga thesari i shtetit për periudhën 2019-2024. Shumë prej këtyre shoqërive aksionere që janë në likuidim e sipër duhet mbyllur një herë për gjithmonë, që të reduktojmë sadopak qoftë kostën e personelit, qoftë edhe këto shpenzimet e vazhdueshme që shkojnë pa gjeneruar asnjë vlerë të shtuar. Në momentin që mbyllet një kompani, atëherë shteti ka për detyrë që të paguajë të gjitha detyrimet që kompania ka krijuar gjatë kohës që ka operuar.
Kur bëhet fjalë për borxhe që kompania ka ndaj shtetit, në tatime, taksa, energji, ujë, ato shteti mundet që një kohë të caktuar me vendim parlamenti ti zbres nga bilancet e kompanive. Por kur bëhet fjalë për detyrime ndaj të tretëve, dhe të tretët mund të jenë dhe operatorë ekonomik privat që shkojnë në gjyq dhe fitojnë të drejtën e tyre sipas kontratës. Borxhet mund të jenë ndaj bankës botërore të tjera për të cilat shteti është garant, detyrimisht që ato do të shlyhen, nuk kontrata mbetet në fuqi, pavarësisht se kompanitë falimentojnë, dalin nga tregu. Për administrimin dhe rritjen e vlerës së pronës publike janë të angazhuar një dyzinë njerëzish. Konkretisht, Ministrinë e Ekonomisë ka një drejtori të veçantë që merret me pronën publike, e cila ka në përbërje të saj 3 drejtori të tjera me 7 sektor. Të gjithë këto kanë për detyrë maksimizimin e vlerës së pronës shtetërore, analizën në fund të çdo viti ushtrimor të pasqyrave financiare të shoqërive, në mënyrë që të kuptohet se si do të eci përpara ato. Nëpërmjet analizës së treguesve ekonomiko-financiar të shoqërive, Ministria e Linjës vlerëson ecurinë e kompanisë, ndjek funksionimin e organeve drejtuese dhe merr vendime nëse do të mbyllen apo jo. Do me thënë asetet mund të jenë, asetet janë pa vlerë. Do me thënë mendo fabrika që në të kaluarën kanë pas një vlerë shumë të madhe, sot nuk mund të bëhen, nuk mund të kenë më të kthehen në origjinë për të prodhuar do me thënë përsëri produkte kimike. Ato pak gjëra me vlerë që kanë ngel në të kaluarën janë shitur që për skrap, do me thënë edhe makinerit dhe gjithçka. Praktikisht kanë ngel mure në përgjithsisht të degraduara që nuk kanë absolutisht asnjë vlerë ekonomike. Edhe toka përgjithsisht nuk ka vlerë në ato zona të caktuara. Një pjesë e vogël e këtyre shoqërive i përballojnë shpenzimet me të ardhurat e tyre dhe një pjesë e shoqërive janë në likuidim, fonde për konservim dhe subvencionohen nga Ministria e Linjës. Paratë që shkojnë për subvencionin e shoqërive, që nuk kanë aftësi pagese, merren nga të ardhurat e shoqërive të tjera, të cilat dalin me fitim. Pavarësisht se Ministritë e Linjës kanë një përfaqësues të tyre si antar bordi të këtyre shoqërive, ato vijojnë të bëjnë një syqor dhe të mbështesin me fonde ekstrabuxhetore këto shoqëri që dalin prej vitesh me humbje. Unë jam i principit sa më shumë treg, sa më pak shtet. Por në qoftë se ti i vendos rregullat që edhe kur kalojnë këto në privatizim, të mos jepen siç janë dhënë shumë institucione dhe shumë prona shtetërore për turp të botës, për 100 lekësha, për 200 lekësha për budalliqe, atëherë kjo është një zgjidhje shumë e mirë sepse krijon vlerë të shtuar. Por përse u lanë të amortizojnë këto prona? Selami Xhepa thotë se pavarësisht projekteve ambicioze për privatizimin e këtyre aseteve, të gjitha qeveritë shqiptare kanë dështuar për t'i bërë ato të konkurrueshme. Mendoj që kjo pa diskutim që krijoi një problem, sepse blerësit e ri pra nuk është se blinin thjesht asetet fizike, por ishin detyruar të vazhdonin edhe aktivitetin ekonomik në të cilën ajo fabrikë fjala vend kishte punuar dikur. Kështu që në far kuptimi kjo ishte dekurajuese që nuk nxiti interesa të mëdha për privatizim. Pas sukses, rezultoi dhe dhënia me qira e tyre apo nisma 1 euro, që synonin reaktivizimin e këtyre aseteve. Në shumicën e rasteve, këto prona publike janë shndruar në copa të majme që shiten për 2 lek, procedura të dyshuara për favorizime. Në fakt, na kushtojnë shumë më tepër si shoqëri duke qenë djerë, duke u degraduar për ditë, se sa duke valorizuar përsëri përmes rigjallërimit të aktivitetit ekonomik në to. Por përse nuk mbyllen përfundimisht këto ndërmarrje fantazma? Shteti nuk vepron, dhe nuk vepron sepse këto janë fole punësimi jo me merit, militantësh, janë xhepa lëvizjesh fondesh, pastrimi parash për qëllime politike, po edhe korruptive. Shof udhëtar, treni për Tiranë për 2 minuta niset. Shinat e para të Ekurudhës shqiptare ushtruan në vitin 1947 dhe ishin ato në aksin Durrës-Peqin. Deri në vitet 90, Ekurudha mori një ovë të madh, duke punësuar rreth 13.000 njerëz. Shefqet Muça,
që ka punuar për rreth 3 dekada si mashinist, rrëfen se Ekurudha ishte një krenari për të gjithë. Ekurudha shqiptare ka qenë një nga ndërmarrjet më të mrekullueshme, më të përparuarat dhe më të kërkuarat për punë. Linjat funksiononin normal në të gjithë Shqipërinë, duke filluar nga Durrësi deri në Pogradec dhe nga Pogradeci deri në Hantotit. Pas viteve 90, Ekurudha e humbi shkëlqimin, u la pas dore dhe u bregtis. Ndërhyri politika në emërimin e drejtuesve. Drejtuesët dikur të Ekurudhës shqiptare kishin një përvojë dhe studimet i kishin bërë jashtë shtetit ku Ekurudhat ishin shumë të përparuara. Ndërsa sot drejtuesit kanë frikë se s'kan pa ndonjëherë tren me sy, e kanë pa për herë të parë tash që kanë ardhur këtu. I kanë emëruar direkt. Sot Ekurudha është thuajse jashtë funksionit. Linja Tiranë-Durrës nuk funksionon prej 2 vitesh, pasi është në nështruar rikonstruksionit. Ndërsa në të rrallë, mund të shohësh që lëviz një lokomotiv e 1 ose 2 vagona. Ekurudha ishte ndërmarrje shtetërore. Mbas 90-s, nga 97-a e mbrapa, nuk e di, këtë i kaloi SHA, Shoqëria Aksionere, ose anonime. Aty u hap terreni për me abuzu më shumë, për mendimin tim. Si në emërimin e kuadrove, si në futin punë të njerëzve, njerëz pa kurse, pa përvojë, që merreshim në punë të dyta, Ekurudha ishte thjesht për marrë një rrogë. Pavarësisht kësaj, Ekurudha shqiptare ende punson qindra njerëz. Referuar listës së pagave të vitit 2021, në listë pagesë ishin mbi 900 persona. Një barë që i kushton buxhetit të shtetit, edhe pse është një sektor që meriton mbështetje për të ringjallur. Unë them se dhe këto që janë tash nuk është mirë ti mbash kot. Kudo që një gjojmë, themi se ka mungesë fuqisë punëtore. Atëherë këto punës që rrinë kot sot, derisa të bëhet Ekurudha e re, mund t'i përdorësh në ndërmarrje ku ka nevojë. S'kan pse rrinë kot në përzyra. Ose ndryshën, qofse kanë mundësi, i lejon firma që e ka marrë ta ndërtojë Ekurudhën, ti japi nga i kazën e nga lopat dhe të fillojnë ta ndihmojnë ta përshpejtojnë punën që Ekurudha të hyjë në funksion më shpejt. Mu më vjen jashtëzakonisht keq kur shoh këtë gjendje sot. Dhe kur shikoj që gjithë të punonjës që kanë ngel në Ekurudhë, sepse shumica edhe kanë dalë në pension se ishin të vjetër, sot nuk punojnë. Shoqëria Ekurudha Shqiptare është shoqëri me kapital 100% shtetëror, me aksioner të vetëm Ministrinë e Ekonomisë, ndërsa Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës ka për detyrë supervizimin e saj. E konsideruar një kompani prioritare, në fakt, Ekurudha Shqiptare prej vitesh është zhytur në borxhe dhe regjistron humbje më të mëdha ndër gjithë kompanitë me pronar shtetin. Ajo duhet mbajtur në konservim në këtë rast për Ekurudhën apo për minierat, sepse kosto e riaktivizimit në qoftë se nuk e mban funksionale është shumë më madhe se sa mirëmbajtja e përditshme në qoftë se mendojmë se bëjnë mirëmbajtje. Kur flasim pastaj për limit punësuar e tjerë, pastaj është kufit e grotesku, do nuk kam komente, është qerë dhe militantër që ruajnë kalesa të trenit kur tren nuk kalon, pra marrin rrogën e rrinë në shtëpi, edhe ata duhen kur bën zgjedhjet, domethënë grumbullon fshatin aty se ka i vend pune. Në vitin 2021, KLSH auditoi 33 kompani publike dhe rezultoi se një pjesë e tyre nuk kishin aftësi pagese. Ato e kanë humbur objektin e veprimtarisë dhe nuk realizojnë të ardhura për përballimin e shpenzimeve të tyre. Kështu në vitin 2018, 20 shoqëri rezultuan me një humbje totale prej 880 milion lek. 60% e kësaj humbje është regjistruar nga Ekurudha Shqiptare, që është rekord për humbje ndër vite. Ecuria e treguesve ekonomiko-financiar për 4 vitet e fundit, 2019, 2020, 2021 dhe 2022, pasqyron një krizë likuiditeti. Po ashtu kjo ndërmarrje shtetërore, ka miliona euro kredi të papaguara, interesa, fatura për blerje apo borxhe ndaj Ekurudhave të huaja. Aktualisht, ky
Ky detyrim shkon në vlerën e 38 milion euro. Shteti për këto kompani jo vetëm financon nga të ardhurat e tij, por ju jep edhe kredi. Pra, këto marrin para gjasme do t'i shlyejnë dhe nuk i shlyejnë asnjëherë. Kjo është kur financimi bëhet nga brenda. Po ka raste që këto marrin dhe kredi nga të tretët, jashtë. Dhe në këtë rast shteti hyn si garantor i kësaj kredie. Dhe në momentin kur një kompani që është me humbje, detyrohet përsëri shteti të paguajë këstet e kredisë të të tretët, njëkohësisht dhe përqindjet e interesit. KLSH konstaton se Korudha ndodhet në gjendje falimentimi, por Ministria e Ekonomisë dhe ajo e Infrastrukturës e kanë përdorur subvencionin ndër vite si të vetmin instrument për të mos shpallur procedurat e falimentimit. Vetëm për 3 vite, e Korudha shqiptare është mbështetur me 13 milion euro subvencione, që kanë shkuar shumica për paga dhe sigurime. Por pavarësisht humbjeve që shënon kjo shoqëri, ekspertët mendojnë se ajo bën pjesë në sektorët prioritar, që është mirë të mbahen edhe me sakrifica buxhetore. E Korudha asnjëherë nuk e ka mbajtur veten me tarifat e biletave që ajo shet, edhe për arsye sepse në fakt cilësia e shërbimit ka degraduar, do thoya dhe është një shërbim i papërdorshëm besoj nga qytetarët e Shqipërisë. Gjithë investimet publike janë përqendruar në rrjetin rrugor dhe në fakt e Korudha ka marrë investime minimaliste vetëm thjesht për të ekzistuar si ndërmarrje për të mos falimentuar fare. Kështu që është një fakt që ka filluar interesimi për investimet në Korudhë dhe shpresojmë që ndërmarrja jo vetëm duhet mbaj veten, por normalisht duhet të jetë me fitime, siç është në gjithë vendet e Europës. Agrokredit është një tjetër shah me pronësi të rësisht shtetërore. Ajo ka 30 filiale në të gjithë vendin dhe punson 130 persona. E krijuar si OJF nga qeveria shqiptare në 1999 me qëllim mbështetjen me financime me interes 2% të zonave malore. U shndrua në një shoqëri aksionere në vitin 2009 dhe më 2019 ndryshoi emrin në Agrokredit. Ndryshe nga misioni që ka, të dhëna të ndryshme zyrtare zbulojnë se kredite buta që jep kjo shoqëri mund të përfitohen edhe nëse nuk keni lidhje me bujqësinë. Një raport i KLSH që auditoi 35 raste që ishin mbështetur me kredi për gjatë vitit 2021. Në 16 raste kredit janë marrë me blerje orëndi shtëpiake, rinovim shtëpie dhe rikonstruksion banese, shumë larg misionit që ka kjo shah shtetërore. Ky subjekt me aktivitet financiar ndon se ka disbursuar një vlerë të madhe parash që shkon në 90 milion. 3 vitet e fundit të raportimit ka dalë me humbje. Është rregulluar me ligj që dalja me humbje e regjistron kompaninë, e bën, si më thënë, nul funksionimin e saj, ekzistencën e saj, për të një kohë të caktuar. Pra nëse del, mos gaboj 3 vjet është me humbje një pas njëshme, kompania automatikisht del nga tregu. Mirë, por kjo nuk është rasti i kompanive shtetërore, të cilat për fat të keq vazhdojnë të glabrojnë milionat buxhetit, të japin përsëri të japin me qera asete të rëndësishme, edhe njëkohësisht të krijojnë borxhe ndaj energjisë, ujit e tjerë. Në mungesë të plot transparence dhe pa të dhëna të sakta, ekspertët ngren dyshimet se kompanitë me pronar shtetin kthehen në çerdhe punësimesh politike. Janë kompani dhe armata të tëra për punësimin e njerëzve, sidomos për fushata. E ka lloj agjencisë qeveria shqiptare, sidomos këto korporatat janë ato që janë me grupën më të zezë. Një pjesë për këtyre janë edhe si tush sifone apo himka përmes cilave kanalizohen para me origjinë informale dhe kriminale duke përfshirë ato të korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Për të kuptuar se si këto institucione mbajnë gjallë për interesa herë politike e herë ekonomike, mjafton të marrim rastin e Agjencisë së Trajtimit të Kredive. E krijuar si një agjenci e përkohshme që do të merrej me trajtimin e kredive pas falimentimit të Bankës Agrare në vitin 97, vazhdon dhe funksionon ende. Në fund të vitit 2023, nëpërmjet një vendimi qeverie, ndryshoi emërtim dhe tashmë njihet si Agjencia e Menaxhimit të Garancive dhe Kredive të Pakthyera. Fatkeqësisht nganjëherë kur ne shpikim një skemë publike, si të përkohshme, është në natyrën e skemave përkohshme që të mbeten të përjetshme. Njëta logjik dua të them aplikohet edhe në këto raste. Kur ne këto asete publike hezitojnë të marrim një vendim drastik do thoya publik, i cili çfarë do të nënkuptonte që
Këto ndërmarrje thjesht mund të braktisën, pra të mos ketë nevojë më për të paguar shpenzimet paktën për ekzistencën e tyre. Ne nuk duhet të paguajmë kosto të tjera më shtesë për objekte të cilat nuk kanë më një vlerë ekonomike dhe nuk prodhojnë asgjë, se kjo nuk bën sens. Është kundër ekonomike. Në vitin 2022, Agjencia e Trajtimit të Kredive u zhvendos në këto ambiente të reja. Për përshtatjen e këtyre ambienteve, kjo agjenci zhvilloi 2 tendera në korrik dhe 1 në shtator me një vlerë totale prej 6.5 milion lek. Problemi i ekonomisë shqiptare është që ka nevojë, domethënë, për kompani që sjellin rritje të produktivitetit, që së bashku me investimin sjellin know-how-n e caktuar, që kjo know-how pastaj transformohet në rritje të produktivitetit, që sjell inovacion, që shërben pastaj si një model për kompanitë e tjera që operojnë në treg. Të gjitha këto, në fakt, domethënë, nuk kanë qenë shumë eficiente. Një tjetër kompani e madhe shtetërore që del me humbje është edhe Posta Shqiptare. Ajo punson rreth 2600 persona me një kosto prej 15 milion euro paga në vit. Në 3 vitet e fundit që ka depozituar bilancet, kjo kompani publike raporton miliona lek humbje. Historikisht, këto kanë qenë gropa të zeza në buxhetin e shtetit. Edhe kompani të cilat, pra kompani po flasim po shtetërore, të cilat janë deri diku, nëse publiku orientohet për shembull me Postën Shqiptare. Si ka mundësi që kompani si Posta në 5 vitet e fundit të jetë me humbje? Nuk ka sens, nuk ka logjik. Pasuritë publike janë trajtuar si mall pa zot përgjatë 3 dekadave të fundit. Institucionet kanë detyrim që çdo pronë që del në shitje apo për të dhënë me qira, procedura duhet të jetë transparente, pasi ekziston një regjistër elektronik. Por, në asnjë nga faqet e ministrive nuk ka një listë të tillë pasurish. Ekziston një listë e madhe 621 pasurive publike, të cilat kanë marrë miratimin për privatizimin, por kjo listë nuk është publike. Askush nuk e di sot me Shqipëri të thotë sa ton naftë, sa ton hekur, krom e tjera, nxirret dhe eksportohet. Ka disa evidenca që më shumë nuk janë se sa janë, edhe askush nuk e merr vesh si shfrytëzohen pasuritë e vendit. Po janë ato të vjetrat, të cilat kanë ngelur dhe është, si të thuash, një shpërblim më minimalist që ju bëhet njerëzve me punësim, me shpërblime e tjerë. Janë këto kompanit e domosdoshme për të qenë shtetërore, sepse veprojnë në sektor strategjik, ofrojnë produkte dhe shërbime strategjike, dhe janë këto kompanit si më moderne, më të sofistikuara, të cilat prekin asetet dhe kapitalin publik. Pavarësisht grupës financiare që shtojnë çdo vit në buxhet kompanitë shtetërore, qeveria ka krijuar një sër kompanish të reja. Të dhënat e grumbulluara tregojnë se ato nuk kanë mundur të jenë eficiente. Edhe ekspertët i shohin me dyshim këto kompani të reja. Shteti, duke qenë vetë pronari, nuk e kontrollon veten i let lira, ndodh një keq përdorim i kapitalit publik, fusin duart tek taksat, pra ato janë të financuara nga shteti, se shteti është pronari, nuk kanë nxitje për produkte apo shërbime cilësore, sepse ato janë të shtetit dhe gjithsesi do qëndrojnë në këmbë si të punojnë mirë, si të punojnë keq. Korporata Shqiptare e Investimeve u krijua në vitin 2019 me qëllim për të rritur vlerën e pronës publike. Aktualisht, ajo ka një kapital prej 40 milion euro, por nuk mundi të gjenerojë asnjë projekt. E vetmja gjë që ajo gjeneroi ishin pagat e majme të punonjësve dhe shpërblimet për anëtarët e Këshillit Mbikëqyrës. Në vitin 2021, ajo regjistroi një bilans prej 20 milion lek të reja humbje. Në vend që të mbyllim dhe ato atavizma, ato skelete të një ekonomie të falimentuar, ato modele të cilat nuk janë të suksesshme, po janë si gangrena, si vatra gangrenash në trupin ekonomik të një vendi, ne vazhdojmë i shtojmë. Është një politikë shumë e gabuar. Korporata nuk ka qenë asnjëherë eficiente. Me thënë dhe që në zanafillën e saj, siç nuk është eficiente investime strategjike. Në vitin 2005, qeveria ndërmori një plan të madh zhvillimor për transformimin e zonës së Elbasanit, Porto Romanos apo Vlorës në parqe industriale. Ideja ishte që në këto zona, po toka ishte ndotur ndër vite, të mlidhnin të gjithë industrit dhe të mos shpërdorohej tokë virgjër për ta ndotur me aktivitet industrial. Ekspertët mendojnë se pikërisht këtë gjë duhet ta kishte bërë edhe korporata e investimeve.
kemi krijuar një korporatë e cila ka llabëruar fonde publike dhe në fakt nuk ka asnjë lloj projekti. Në fakt, ajo që mund të bënte kjo korporata, t'i jepej zona e parkut industrial të Elbasanit, kjo korporatë të marrë rolin e zhvilluesit. Pra, ajo, duke zotëruar një aset madh publik dhe me mbështetje financiare, ajo mund të kërkojë dhe investitorë të tjerë dhe të zhvillojë parkun e madh industrial të Durrësit. Por në fakt nuk mund ta bëjë dot dhe s'ka për ta bërë dot. Kështu që kjo është arsyeja që është një investim i tepërt, është shpenzim i madh publik për një gjë që nuk ka patur asnjë lloj dobie. Në vitin 2015, pesantarët e Këshillit Mbikëqyrës përfituan 20 milion të ardhura, ose një pagesë prej 330.000 lekë të reja në muaj. Kompania deklaron se kishte 11 punonjës në vitin 2021, për të cilët është shpenzuar një buxhet prej 33.8 milion lekë. Pra korporata, që nuk ka miratuar apo zhvilluar asnjë projekt, ka miratuar një pagesë mesatare prej 250.000 lekësh në muaj për secilin prej punonjësve të saj. Është një shembull tjetër i kompanive të cilat vetëm të tregojnë që janë fasada të korrupsioneve të nivelit të lartë, se sidomos kjo lloj biznesi, kjo lloj korporate ka të bëjë me asete të rëndësishme publike, me vlera të mëdha, të cilat mbasi tjetërsohen në kuadrin e të bërit biznes nga kjo kompani nuk kthehen dot më mbrapsht, sepse kontratat që nënshkruhen sidomos nga shteti janë të kushtueshme dhe zakonisht qeveriti u mbasin çështjet në përgjyqje, kështu që nga të gjitha anët në këtë rast ne jemi humbës. Mjafton të shohësh shpenzimet ku kanë shkuar 2 milion euro sa ka shpenzuar deri më tani, për të kuptuar që janë thjesht mbajtje e bordesh, shpërblime e bordesh që janë po ato zyrtarë që e kanë miratuar. Për ekspertët, ndërmarrjet publike shmangin mekanizmat e kontrollit dhe krijojnë terren për rrjedhjet paras publike. Por ajo që është më shqetësuese është fakti se krijimi i kompanive publike dëmton konkurrencën. Konkurenca është viktima e gjithë kësaj situate. Ka një agresion të vërtet ndaj gjithë shkaje publike duke cënuar më shumë se gjithë shka konkurencën. Kapitalizm pa konkurencë dhe treg kapitalesh nuk mund të ketë. Për fat keq tek ne konkurenca për herë më shumë gozhdohet, përveç se shtojnë vendet e punës për militantët, përveç se krijojnë mundësi për t'i përdorur këto ndërmarrje si xhepa prej nga rrjedh paraja publike, janë njëkohësisht edhe një element i deformimit konkurencës në tregje. Ilirian Guard është një kompani shtetërore në pronësi 100% të Ministrisë së Brendshme. E krijuar në vitin 2019, asaj është besuar ruajtja fizike e të gjithë objekteve shtetërore. Ndonse ka një ecuri fiskale pozitive, ekspertët e shohin me skepticizëm. Sipas tyre, krijimi i shave publike është ndërhyrje direkte e shtetit dhe rrit rrezikun për deformimin e tregut. Sipas tyre, shqetësimet e institucioneve nuk zgjidhen duke krijuar kompani të tjera shtetërore, por duke forcuar kuadrin ligjor dhe zbatimin e tij. Krijimi në marrjet e posaçme lë shije të keqe sepse deformon konkurrencën. Ajo që të bën përshtypje është heshtja e konkurrentëve privat përballë kësaj situate apo veprimi në detyrim i agjensive rregullatore apo agjensive prokuruese për të kaluar në duart e këtyre ndërmarrjeve formalisht shtetërore, por që pas cilave fshihen interesa private dhe interesa politike të fondeve të rëndësishme buxhetore apo të vendimarrjeve të rëndësishme. Albgaz Shah u krijua në vitin 2017 dhe është një tjetër shoqëri aksionere me 100% aksioneve të zotëruara nga Ministria e Infrastrukturës. Albgaz administron rreth 500 km tubacione të transportit të gazit të ndërtuar para 40 vjetësh, me teknologji tashmë të vjetëruar dhe që përfundon në Ballsh. Me një kapital prej 16 milion euro, kjo shoqëri ka mbi 115 punësuar, që nuk justifikohet, pasi kjo kompani ka rezultatet financiare negative. 3 vitet e para të operimit, kjo kompani ka rezultuar me humbje, ndërsa kthesa pozitive ka nisur në vitin 2020 dhe 2021, që është viti fundit që Albgaz ka dorëzuar bilancet që rezultojnë me fitim. Mënyra se si trajtohen ndërmarrjet shtetërore e tregojnë edhe dietat e përfituara. Për periudhën mars 2018-mars 2020, punonjësit e kësaj kompanie kanë përfituar 7.7 milion lekë dieta në mënyrë të padrejtë. Sektorët që ende nuk janë zhvilluar apo për cilët nuk ka aktivitet,
krijimi i njësisë përkatëse është diçka e rekomanduar dhe ajo i paraprin gazifikimit të pritshëm. Nuk përbën problem ndërtimi, problemi është keqpërdorimi i autoritetit shtetit dhe i fondeve buxhetore. Qeveria shqiptare zotron edhe një duzinë ndërmarrjesh që janë në bashkëpunësi me privatët. Mes tyre, një pjesë janë sektor strategjik, por ka edhe ndërmarrje që është e paqartë se përse shteti është futur ortak me privatët. Ministria e Ekonomisë zotron më pak se 50% të aksioneve në 12 shoqëri tregtare, ndërsa në 16 shoqëri me përgjegjësi të kufizuar, shteti ka një përqindje të vogël të aksioneve. Një auditim i kontrollit të lartë të shtetit ka konstatuar se Ministria e Ekonomisë ka kërkuar privatizimin e kuotave që ka në secilën prej tyre, por për shkak të problematikave që kanë këto shoqëri, procesi ka dështuar. Mungesa e gjetjes së zgjidhjeve për këto aksione të paketës shtetërore krijon riskun e zhvlerësimit të kuotave të shtetit shqiptar. Foralba Alabaster, që merret me prodhimin dhe eksportimin e gips të alabaster, zotrohet 70% nga Alessio 2014 dhe 25% nga Ministria e Ekonomisë. Alessio 2014 zotrohet nga biznesmeni i njohur i betonit Anton Gjinaj, pasuritë e të cilit janë vënë nën sekuestro. Ndaj tij ka tashmë një vendim të formës së prerë nga gjykata e Madridit për trafikim të lëndëve narkotike. Kur flasim për martesa biznesit të kësaj natyre, ato meritojnë të jenë objekt i investigimeve të agjensive për të parë dhe interesat përtej atyre financiare që shndrojnë kur ndodhin martesa të tilla. Pra, aty ka vend për të parë dhe si përzgjedh shteti ortakët, aksionerët në aktivitete të tilla dhe kuptohet ka vend për dyshim për korrupsion, për krim të organizuar e të tjerë. Që prej gushtit të vitit 2022, SPAK ka urdhëruar sekuestrimin e pasurive të Foralba Alabaster, ndërsa prona i ka kaluar për administrim Agjencisë së Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara. Pak muaj para se administratori Anton Gjinaj të merrte dënim të formës së prerë, Ministria e Ekonomisë kishte nisur procedurat për të blerë aksionet, proces që u ndërpret pas daljes së vendimit të fajësisë. Në këtë rast, një sër organizmash nuk kanë kryer detyrën për të raportuar në ministri në lidhje me subjektin e dyshuar. Pikë së pari, të gjitha këto kompanitë që ta dish, bëjnë një audit vjetor të financuar nga Ministria e Financave. Pra auditori, kur i merr këto kompani, në fund në shënimet që thot, ka këtë shënim dhe rekomandoj këtë. Pra është përgjegjësia e audituesit. Një, e dyta është përgjegjësia e kujt? Po ja atij që administron atë punë. E treta është përgjegjësia e kujt? E këtij loni tjetër që detyrimisht është antar bordi si përfaqësues i shtetit kur ka aksioner. Dhe ky lajmëron, zotri, un kam konflikt interesi këtu sepse kompania që është aksionere, ky shtet po hetohet për X arsye. Minimalja, baza të përmenda 3 të parave publike në kompani që tashme janë kthyer në fantazma. Ato mund të ishin shpëtuar nëse politika